Sot du mendoj historinë e babës së nënë djemve. Po mirë të nënë djemve. I rriti me durt e veta, i majti nën hije edhe kur s'kishte strehë. U i ushqeu kur buka s'mjaftonte as për vete. Në çdo hap të jetës kurrë s'kërkonte prej tyne, veç të shihte bashkë, të fort e të mirë për njëri tjetrin edhe për të të njerëzit. Për sot nënë djemtë e tij kanë shpijat mëdhaja, makinat shtrejta, tavolinat me plot mirat e Zotit, por asnjoni nuk ka vend për babën në shtëpinë e tyne. Po, asnjani nuk ka vend për babën plak në shtëpinë e tyne. E plaku i shkretë rri në qoshe të shpisë të vjetër me shpresën që derën një ditë ka me trokit. Por dera nuk trazohet, sepse ka njerëz që harrojnë që ata dikush i rriti. Po baba prap i fal, se është babë, prap i don, edhe në vetmi zemra e tij ka vend për nënë djemt e tij.